Më në rapë shpia, që të bërë kjo re? Shkreta për mozët, që ka vesh shtu, që bërë shtu kjo re? O bona se i skeletet. 4 lule, o njerës, 4 lule, 4 lule, 4 lule, 4 lule, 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 4 lule, 4 lule, djema, 4 lule, shpërnda një lajvi në burë 250 vetë, hajde like, like kretë, shpërnda një lajvi, lule kretë, tu shofë emrat kush digju i lulet, edhe 2, edhe 2, edhe 2, edhe 1, edhe 1, edhe 1, hajde, pletë sa më peqë atë në dikosh, dhe kështë i në rëpë të kapi qaj i funit, o bla, kush tje qaj, o rritë zote i mozë, o bla, ju du fort. Një par astronaute, e si shkon? Dangerin mëse bo një follow se si prano. Ato i dëngjerusit më më asi ato. Jo dëngjerusit të shpirë, dëngjerit. Po ato i? Dëngjerusit të raft kolera se në marrove, moj. Su i dëngjerusit. Uaj, plët që i fishek zjarët. Po më kishe su fishek zjarët, o zemër, mo që më gëzhuj të dëngjer. Oj moz, a ki që to, kështu që është, dëzërë në ota që është. O, dëngjëroz, hajde. U shti gjujti që ato? Moza. O moza, hajde me përcën e ti o moza dhe të gifte shënë. Pa, po i dëngjërozit atë përcën ma që to dhe astronaut që është që shtu me një zemër havo. Ja, më rëpë shpjet i kisha morë fishek, kam ne fishek zjarët e balenat. A dhe unë e vi t'i plëcoj, vi s'let ma plëcoj në qëta. Unë e vi fishek zjarët t'i plëcoj. Ajtë të plëcoj ato, ti të mplëcoj fishek zjarët. Po, a dhe se vi që ta qëta e këmë. A dhe hekë qëtë mos, sot umrat fik dhe i sot mareloj atë lutëm me dhe hekë. La Ferrari, la Ferrari e ki 10.000 pikve që të? Po që, se vi që dhe të kryet ljoja se kë ka 5 minuta me moj. Po që është e jo zemë? Se di, mos, që? Me det ku na bone me emën ton botën. Hu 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 hu! Mos, idiot. Mos, qafsh mu, mos. Ku na bone me emën më më. Na tremi, rotë. Plac, plac, tonë, fisëm treme. On, dëngjeros, hajde. Jo, dëngjeros, dëngjero drit, dëngjeros i thot. Dëngje, dëngje. Jo, dëngje, dëngjers. Dë me thonë, a di si për këse e dëngjers? Shifë që onë dëngjers, shifë që a bo dëngjers. O, dëngjeros, hajde, be placa ma që tonë, se vishë edhe që ato e kam. Dëngjeros. Të njëre. E të qëftë allal më rëpë shpijet. Nga ngell në balenat, më dhe këtë laje trenat. I kapat vëklat krejt. I kapat vëklat krejt, rëpë në balenat e trenat nga ngell. Dhe njëroz. Ko e vrave qenin, shfotja shqimin shëm pro. Ko e vrave qenin, me që i hynë e kësa e ponin, shfotja shqimin e shëm pro. Nga ngell dy balena e tre trenat, më dhe këshin rëpë të plëcuat. Dvokla. Dhe plëcoma të jo pjes. Mo, vëtë kështë në rëpë të shpisi plëcoma. O, zaj, kështë të fakt minuta. Falikëndire qënë. E kështë të ojë mund. Të fakt minuta e këmë plëcoma rëpë të shpisi. Ta hasë zemrë në danger, du fortë, bro. Frytë zotë i mo. O, si, hajde këtë plëcoma mua. O, si, kastrave se mërdin. Nera, falimderit, muza, fatë bërë. O, Maria, no, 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 Maria, no, no, si këna plëcu këto. Në detë e zhviti me vënesi di, o, no, o, Maria! O, faleminderit, krejtë. Hape mej, ha, hape, sa tu zhytë këtë kjo Maria. O, ka vërës. Tho i letë vjen, letë ma plëcën dikush edhe qëton. Dhis, Maria, dhis, prito denger, më zhytë gjonë denger. Maria, dhis, mi... Dhis, mi, Maria, dhis, mi, dhis, dhis. Dhis, dhe, balenës, këlltup, këlltup nuj, këlltup, zdisim ja thëm balenës. Si thëm balenës, rënë anglisht. Maria, this me, astronaut. No, no, this me, this me.
This me, this Vol më të raft kolera, dle dhi, se do li dhi, se përna shë dhi. Balena. Hëtë të onë astronaut. Tu balena, tu dhis, tu, tu dhis. Dë, tri balena dhis. Në më detë për anglishtën tonë, më detë si e dim të pëto. Tu dhis, tu. No, no, tur korgi, no, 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 Maria. Tu dhis, dhis. Kuptu, uahle, uahle. No more, no more korgi, no, no, no. Big fish, big fish, you know, big fish. Kuptu, kuptu. Big fish. Uahle, uhale. Hale, hale. Tyra në shampan. Whale, whale. Whale, Maria, whale. Whale, whale. Ja ka njësë më më livrit fëtyra, që? Katër lule, më no, po që e lyme që të gjona, u kalon menja për zotën nërë. Jo, jo, kjo. Wait, Maria, wait. 4 metë lullë, njërë, zorë, ti ka e qiti 4 metëre. Plëconi lullet, këtë lullet, këtë lullet, këtë lullet, këtë lullet. Lullet, lullet, lullet. Hajdi në ju të asaj me plëconi, mërë parë zotën nërë, more, sa shumë njërë zishku në live asaj. 4 metë në 5, mërë parë zotën, plëconi lullet, nërë, more. Kutë, kutë, lullet. Sa veta ke live, hedreq? Që qyre njërë. Pse të boftyra që shtu, moj? U i vdekshin rëpë të boftyra këshu me vrima. Me grofa. Që apenin që shë të bë? Po pse bë që shtu? Qërë moj, që që? U i nosi me qënë të uzi. I e rëdres mos përdër këto gjona në ftyrë, ma atë kalon me njëre. Që qëre? Dhe e rëdres mos me ato gjona në ftyrë, se ke mu bo pusra pusra. Shko le ftyrën për zotën e modhë. Po interesant, që që? O Maria të raft kolera, o Maria të thash për fishek zjarret edhe për balenat, në shtëm ka ngell. Jo fishek zjarret, me dhe, trenat. Po trenit, si thonë në anglisht o njërës, trenit. Hajtë se për balenat i thonë dangerit, po trenat ti që e kjo. Si thonë trenit në anglisht, shpet, ma shkruni. Se e kuptu trenit. Tramvaj, jesu. Si? Tramvaj. Send me train, train, Maria, train because I this, this, Maria, this. Train, train, you know train? Train, Maria. Send me train, train. Chuf, chuf. Chuf, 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 chuf. Chaf, chuf, chaf, chuf, chaf, chuf. What is train?